para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizit shqiptar. Faleminderit. Atdheu TREMB ka qenë një ndër konkurentët më të komentuar, I cili shumë shpejt pushtoi portalet shqiptare. Por ditën e sotme, Atdheu I ka trembur disi fansat e ti. Ai ka postuar një video në TikTok, ku shihet duke bërë një serum në spital. Arsyeja që I ka përfunduar në spital është teprimi me alkol, dhe këtë ka treguar pikërisht vetë Atdheu. Madje I ka publikuar edhe një këngë që e këndon teksa merr serumin, e po ne kemi një mesazh për të gjithë. Kujdes me alkolin.